12 persona kanë humbur jetën në 24 orët e fundit nga koronavirusi në Maqedoninë e Veriut. Ministria e Shëndetësisë informon se 7 prej të vdekurve janë nga qyteti i Shkupit, ndërsa nga një pacient është nga Struga, një nga Manastiri, Kavadari, Tetova dhe Prilepi. Në 24 orët e fundit janë regjistruar 161 raste, ndërsa ky numër është për shkak se është ulur edhe numri i testimeve, edhe atë 771. Raste janë regjistruar në Shkup 19, Kumanov 11, Gostivar 15, Strumic 8, Berov 6, Delçev 2, Tetov 5, Veles 4, Shtip 2, Kavadar 2, Probishtip 2, Kërshov 2 dhe Valandov 1 rast. Që nga fillimi pandemis në vendin ton me koronavirus janë infektuar 23.788 qytetar, ndërsa janë shëruar 17.392. Betejën kundër COVID-19 e kanë humbur 826 persona, ndërsa për momentin numri rasteve aktive është 5550. Më tepër raste aktive ka në qytetin e Shkupit, edhe atë 2674. Situata paraqitet alarmante në tre komuna, edhe atë në komunën Aerodromit, Qendrës dhe Karposhit.